është kryeministri Rama në një konferencë për shtyp me fokus tek ekonomia bujqësore. Njerëzit punës këtu kanë parasysh zërimin e taksës mbi fitimin dhe të vëshës për biznes në vogël deri në 100 milion, zërimin e taksës mbi fitimin për biznesin deri në 120 milion, kam parasysh rritjen e pagave 40% për mjekët, infermierët, bluzët e bardha, kam parasysh rritjen e pagave 15% për arsimtarët, ashtu si kundër kam parasysh edhe njësër investimesh me rëndësi të madhe për ekonominë e vendit. Kjo vjen si rezultat i faktit që reformat, konsolidimi i gjithë strukturës së shtetit, konsolidimi i financave publike, rritja e konkurrencës, rritja e ardhurave, kanë krijuar kushtet që ne t'i bëjmë këto. Nuk mund të bëheshin as vjet, as par vjet, as 5 apo 7 vjet më parë, jo, pasi e gjithë lëvizja jonë drejt të ardhmes ka qenë bazuar mbi një plan strategjik, ka qenë bazuar mbi hapa konsekuencial, të cilët janë hedhur me radhë për të ardhur në kushtet kur krijojmë një mundësi të re për vendin, për njerëzit. Tani faktikisht jemi sot në kushtet kur mund të ndërhyjmë dhe do të ndërhyjmë për të filluar qysh nga fillimi i vitit të ardhshëm me një regjim të ri mbi karburantin për prodhimin bujqësor. Dhe faktikisht do të heqim nga karburanti për prodhimin bujqësor akcizën, do të heqim nga karburanti për prodhimin bujqësor taksën e qarkullimit, do të heqim nga karburanti për prodhimin bujqësor dhe taksën e karbonit. Dhe faktikisht do të ulim gjysëm për gjysëm mesatarisht çmimin e karburantit për fermerët. Për çdo fermer që punon tokën, llogaritet sasia e naftës që i duhet për sipërfaqe dhe kulturat e deklaruara në bazë të një normative të miratuar për punime tipike me mekanizim. Për atë sasi nafte llogaritet vlera e barrës fiskale, e cila do të përjashtohet. Kjo vlerë e përjashtuar do të konvertohet në sasin e përcaktuar në bazë të kriterëve që thash, të naftës që do të jepet falas përmes një karte të veçantë për çdo fermer. Çdo fermer që ka tokë në Prondësi apo me qira dhe që punon atë është përfitues potencial i kësaj skeme, duke u siguruar që të ketë niptin e fermerit si pas procedurave aktuale, të cilin sot e disponojnë mbi 27.000 fermer, dhe të bëj aplikimin online për naftën falas. Shumë e thjesht pas një vëshësi dhe ngarkesë. Sot ne besojmë që me njëherë skema mund të përfshi rreth 70.000 fermer të regjistruar dhe potenciali i skemës është për të shkuar më tej.
47.000 fermer të cilët e kanë tani më niptin prej kohësh, e kanë parë që nipti nuk sjell asgjë tjetër përveç mundësisë për të pasur akses në të gjitha mbështetjet e ndryshme financiare që mund të merë nga shteti dhe ndryshe nga që tha kur ne kërkuam niptin, nuk sjell asnjë barë detyruese të asnjë natyre për fermerin, përveç detyrimit për të qenë informalizuar dhe për të qenë identifikuar në rastin kur kërkon çdo lloj mbështetje. Nga ana tjetër, ne besojmë që kjo është rruga për ta formalizuar më tutje gjithë procesin e transaksioneve në bujqësi dhe për të mbrojtur deri në fund çdo fermer dhe prodhimin e çdo fermeri nga ata që janë më të mëdhenj në raport me të në sensin e grumbulluesve apo të shpërndarësve të prodhimit. Gjithçka do të jetë online. Të dhënat do të grumbullohen mbas një protokolli të programuar në një tablet për të cilën ka filluar puna nga Ministria e Bujqësisë, ashtu si kundër Ministria e Bujqësisë ka disa kohë që po punon për të përfshirë teknologji të reja të monitorimit mbjelljeve me anë të imazheve termike apo fotografive aerore, dhe natyrisht që të gjithë ata që tërheqin naftën dhe pastaj nuk kryejn punimet e deklaruara preshtohen nga skema për një numër vitesh. Por kjo është thjesht një aspekt i parëndësishëm të moment. Pra, duke filluar nga viti i ardhshëm, nga fillimi i vitit të ardhshëm, nafta, karburanti për prodhimet bujqësore do të jepet falas pa akciz, pa taksën e karbonit, pa taksën e qarkullimit, dhe kur them do të jepet falas, keni parasysh që sasia kompensuese e çmimit për sasinë e tokës punuar do të jepet nga shteti. Që do thotë nuk do ketë nevojë fare as për merë, rimburso, çfarë fatura, historira që kanë krijuar problematikën e rëndë të skemës së naftës pa akcizë në të shkuarën dhe që faktikisht e kanë bërë një skemë skandaloze humbjesh korrupsioni edhe furnizimi të bencave me magnetofon me zë të lartë